الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Të gjitha falëndërimet I takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë, sunduesit të ditës së gjykimit, ai I cili posedon emra të bukur dhe atribute të përsosura. Dëshmoj me bindje të thellë se askush nuk adhurohet me të drejtë përveç Tij, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe është I dërguar I Tij. Salavat dhe selamet qofshin mbi të, mbi familjen e Tij të ndershme, mbi shokët e Tij besnik dhe mbar pasues të Tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur besimtar, lavdia I qoftë Allahut I cili na mundsoi që të përmbushim mirësinë e Allahut për fundimin e muajit të Ramazanit. Ky ibadet madhor, që është një prej shtyllave të mëdha të Islamit, besimtarët, cilësia e tyre është përkushtimi në vepra të mira, në adhurim, duke shoqëruar me frikë, respekt ndaj Allahut, sa a do të na I pranoj Allahu veprat tona. Prandaj Allahu në librin e Tij thot: "Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah", e ata të cilët japin lëmosh, japin zakatin, japin sadak, pra bëjnë vepra të mira, mirë po njëkohësisht kanë frikë të Zotit I tyre, annahum ila rabbihim yuraji'un, se kjo nuk do t'ju ndihmojë në ditën e gjykimit. Ka thënë Hasan al-Basri rahimahullah, besimtari është ai I cili bën vepra të mira duke shpresuar shpërblimin e Allahut, pra e jo duke I dhënë garanci vetes, ndërsa hipokritët I shëmtojnë veprat e tyre, pra nuk bëjnë vepra të mira dhe japin siguri vetes së tyre. Ka thënë Ebu Darda radiallahu anhu: "Lien astayqin an Allah", nëse jam I bindur se Allahu ma ka pranuar një namaz të vetëm, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, kjo është për mua më e mirë se sa krejt dunjaja çfarë ka mbi sipërfaqen e saj. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Të dashur vëllezër të imanit, agjërimi I muajit të Ramazanit është një pjesë e kohës kur ne adhurojmë Allahun, por vazhdon adhurimi I besimtarit, fryma e ibadetit vazhdon deri në frymarrjen e fundit të jetës së kësaj bote. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin", adhuroje Zotin tënd derisa të vijë vdekja. Urtësia e lishmërisë e ibadeteve në kohë të caktuara është shumë e madhe. Andaj besimtarët e vazhdojnë me adhurim, duke e festuar festën, duke e falur namazin e Bajramit, para kësaj duke dhënë dhenin e zakatit. Andaj rrugët e mirësisë nuk ndalen. Jeta e besimtarit e tëra është dhe duhet përkushtohet në ibadet, për këtë na ka krijuar Allahu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk I krijova e gjinët dhe njerëzit për asnjë motiv tjetër të kësaj bote përveç se që të më adhurojnë mua. Prandaj, ashtu si thot Sufjan ibn Abdullah al-Thaqafi, thotë kam pyetur pejgamberin alayhi salatu wassalam: "Ya Rasulallah, o I dërguari I Allahut, qul li fil islami qawlan la as'alu ahadan ba'dak", ma thuaj një çështje madhore, çështje të rëndësishme, që nuk do të pyes më askënd pas kësaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pak fjalë por me peshë fuqishme I tha: "Qul amantu billah", thuaj e besoj Allahun, thumma istaqim, pastaj
qëndroj në të, pra qëndroj përkushtuar në adhurim deri në vdekje. Rawahu Muslim, transmeton Imam Muslimi. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, a'dhamul karamah, nuk ka begati më të madhe, ndell më të madh për njeriu se sa luzumul istiqama, se sa me qenë dhe i përkushtuar në vazhdimsi në ibadet, adhurim ndaj Zotit tënd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Andaj rob të Allahu, nuk mbetet për besimtarin rrugë tjetër më e mirë se sa ti drejtohet Allahut me sinqeritet, me fjalë të zgjedhura, me fjalën nga fjalët më të mira, ashtu siç na ka udhëzuar Allahu në librin e tij dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij, që ta lutim Allahun që na forcojnë këtë fe, pasi na ka udhëzuar, ti forcoj zemrat tona që të mos lakohen ato nga kjo rrugë, që është rruga e lumturisë, e shpëtimit në dunja dhe në ahiret. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. O Zoti ynë, mos na i lako zemrat tona pasi që ti ato na i ke udhëzuar. Të dashur besimtar, nga kjo pjesa e ajetit kuptohet se shumë zemra të udhëzuara me kalimin e kohës ato devijojnë. Wa hab lana min ladunka rahme innaka antal wahhab. Pra na jep nga mirësia jote, nga mëshira jote, udhëzim, innaka antal wahhab, ti je dhuruesi më i madh. An an-Nawas ibn Sam'an qal, transmetohet nga Nawas ibn Sam'an i cili ka thënë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga fjalët më të shteshta ishte: ja muthabbit al-qulub, o Allah që ti ai i cili i forcon zemrat, thabbit qulubana ala dinik, forcoj zemrat tona në fen tënde. Rawahu Ibn Majah wa sahahahu al-Albani rahimahullah, transmeton Ibn Majah dhe bën të sakt këtë hadith Imam al-Albani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Të dashur besimtar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka inkurajuar, na ka bërë të ligjshme, na ka qartësuar ligjshmërinë e vazhdimit të ibadeteve me njëherë pas ditës së parë të Bajramit. Kjo është ditë që një ditë para saj e kishim agjerimin, obligim, dhe kishim të ndaluar ushqimin, ndërsa sot e kemi haram agjerimin. Andaj, nga dita e nesërme ka preferu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjerimin e 6 ditëve të Shawalit. Ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, Sahih Muslim, an Ebi Ejub el-Ansari, që transmeton Ebu Ejub el-Ansari, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: man sama Ramadana thumma atba'ahu 6 min Shawwal kana ka siyam ad-dahri. Kush agjeron muajin Ramazanit dhe pason me 6 ditët e Shawalit, pra vepër e preferuar, ai është sikur me agjëru tër vitin. Kjo tregon ligjshmërinë e vazhdimësisë së ibadeteve, lidhjen mes robit dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Lutim Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që të na i ketë pranuar agjerimet tona dhe të na mundsoj që të kalojmë sa më mirë në ditët e begatshme siç është dita e Fitr Bajramit. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, وانفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وسوء فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Të dashur vëllezër të imanit, në këtë ditë festë, ditë madhështore, ju drejtohem me disa fjalë nga Allahu subhanahu wa ta'ala, libri fisnik. Ja ayuhan nas, o ju njerëz, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ne, Allahu ju drejtohet njerëzve mbar globit, të gjitha kohrave, pavarësisht vendit, kohës, gjinisë, ngjyrës. Allahu ju drejtohet njerëzimit: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ne ju kemi krijuar nga një mashkull dhe një femër. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dhe ju kemi nda në fise, në kombe të ndryshme, që ta njihni njëri tjetrin.
Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot: inna akramakum inda Allahi atqakum, por më i miri për jush, më i devotshmi, më i miri, më i afërmi te krijuesi i gjithësisë është ai i cili ka më shumë ti frikën Allahut. Të dashur besimtar, ky ajet dietarët e përmendin se nga vlerat që duhet t'i vlerësojmë është ta dish për jardin tënde, fisin tënd, vendin tënd, nga çfarë familje rrjedh. Por kjo është shumë pak e rëndësishme nga ajo çka përfundon Allahu subhanahu wa ta'ala ajetin. Inna akramakum indallahi atqakum, por më i dashuri te Allahu, më i devotshmi, më i miri, më i drejti, ai që do ta fitojë xhennetin, ai që do të ketë lumturinë dunja dhe në ahiret, është ai i cili ka besim të drejtë dhe i ka frikën Allahut subhanahu wa ta'ala. Ky ajet neve na qartëson se neve nuk na ngrit ngjyra, nuk na ngrit gjinia, nuk na ngrit vendi, por na ngrit devotshmëria. Ai që i ka frikën Allahut, ai nga të cilët e tjerët janë sigurt, nga gjuha e tij, nga dora e tij, nga veprat e tij. Faraoni ishte kryeneç, zullumçar, kishte ushtri, por emri i tij mbeti në historinë e njerëzimit si njeri i fundosur me vepra, ashtu siç e fundosi Allahu në det. Por ishte gruaja e tij që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmendur lart namin e saj, autoritetin e saj, sepse në gjitha ato rrethana i kishte frikën Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe Allahu e përmend në librin e tij si shembull për besimtarët që duhet i kenë frikën Allahut. Po ashtu Allahu ka përmendur nga familja Ale Imran, një grua që ishte Maryam bint Imran, e ngriti Allahu këtë femër me autoritetin e saj, sepse Allahu e lavdron moralin e saj. Pastaj thot: wa kanat min al-qanitin, ajo ishte nga gratë e devotshme. Femra e cila i ka frikën Allahut, Allahu do ta ngrit në dunja dhe në ahiret. Po ashtu, ato që nuk i kanë frikën Allahut, nuk do t'i bën dobi afërsia që e kishte as gruaja e Nuhut alayhis salam, që ishte grua e profetit, por ajo nuk ishte udhëzuar dhe do të jetë në ditën e gjykimit në zjarr. Të dashur besimtar, Abul Anbiya, babai i të gjithë pejgamberëve, babai i pejgamberëve, Ibrahim alayhis salam, e thriste babain e tij Azar në tauhid, besim të drejtë, por Allahu e paralajmëron. Allahu subhanahu wa ta'ala na qartëson se Azar ishte ai që pranonte dhe rregullonte idhuj dhe do të jetë nga banorët e zjarrit. Po ashtu Abu Lahab, që ishte i familjes Hashimiyya, do të jetë në zjarr, sepse i kishte kundërshtuar rrugën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Të dashur besimtar, përderisa njerëzimi ndërshekuj përballen me racizëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy muezinat e tij kishte Bilal al-Habashiun, i cili ishte racës së zezë, por i dërguari sallallahu alaihi wasallam tha: i kam dëgjuar nalet e tij duke ecur në xhenna. Po ashtu Abdullah ibn Maktum, muezini i dytë, i cili ishte i verbër, Allahu subhanahu wa ta'ala e përmisoi pejgamberin alayhi salatu wassalam që të sillet me që të mos rrulloset në fytyra e pejgamberit alayhi salatu wassalam përballë Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Maktum, që të përvetsoj masën e kureshitëve të cilët ishin me autoritet atë botë. Kjo tregon qartë se në çfarë peshë të madhe në Islam ka devotshmëria, frika që është ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Të dashur besimtar, neve na ka nderuar Allahu me këtë Islam. Kjo është fe e përsosmërisë, është fe e garantuar nga devijimi, është fe që do të mbetet deri në ditën e gjykimit. Përmendet se një nga khalifet Abbasi kishte hyrë një krishter dhe ky khalifi ja kishte paraqitur Islamin. Ai e refuzoi dhe mungoi për një vit. Pas një viti erdhi dhe pranoi Islamin. Ky khalife i nderuar i tha: "Ç'është me ty, nuk e pranove Islamin dhe tani më e ke pranuar? Çfarë ndryshoi në bindjen tënde?" Tha: "Unë isha nga El Warraq, ata të cilin bënin shkrime, botime, dhe thoshte se unë e shkruaja Tevratin dhe shtoja nga mendja ime. Kur dilnim treg, veç se njerëzve ju shtohej dashuria edhe merrnin edhe sa më shumë.
në shitjen e tij. Po ashtu thot, fillova edhe me Injilin, derisa thot kur e shkrova dhe shtova diç nga Kurani dhe dola në treg, filluan njerëzit duke me fyer dhe duke me pshtyr në fytyrën time. Tani më e kuptova se Kurani është fjala e Allahut dhe për këtë pranova Islamin. Andaj, neve na ka begatuar Allahu në këtë kohë, këtë rrethana, në këtë tokë, në këtë qelë që jemi besimit Islam, dhe kjo është pjesa më e ndryshme dhe më e rëndësishme që do të na shoqërojë me krenarinë dunja, në jetën vorreza dhe kur do të ringjallëm. Thot pejgamberi, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, pasi që kishin ardhur një grup beduinësh që donin t'i thonin pejgamberit alayhi salatu wassalam, ja, ne të kemi shërbyer që kemi pranuar Islamin. Pra mburrëshim pse kemi pranuar Islamin, mendonin që i kanë bërë mirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thonin, yamununa alayka an aslamu. Ata thonin që është në favorin tënë o Muhammed që ne pranuam Islamin. Kul la tamunnu alayya islamakum, la tamunnu alayya islamakum. Mos thuani se është favori juaj se pse e kanë pranuar Islamin, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Allahu ju ka dhuruar ju mirësinë e madhe që ke pranuar Islamin. Pra, mirësia kthehet te njeriu. Allahu nuk ka nevojë për ibadetet tona. Allahu nuk ka nevojë për adhurimin ton. Allahu nuk ka nevojë për kushtimin ton, as për agjërimin, as për zakatin, as për haxhin, por ne kemi nevojë që të kthehemi tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Të dashur besimtar, Islami, feja e përsosur, feja të gjithë pejgamberve, feja e librave të shpallur, që u vulos në ardhen e Muhamedit alayhi salatu wassalam, u përsos dhe do të mbetet deri në ditën e gjykimit. Feja që po të ishte Musa i gjallë do të pasonte Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe Isa ibn Maryam në akhir zaman do ta ndjek rrugën e tij. Kjo është feja që na udhëzon rrugët më të drejta. Na udhëzon që të njohim krijuesin e gjithësisë dhe ta veçojmë atë në adhurim. Kjo është feja që neve na qartëson dhe nuk na lën të habitur të hutuar në këtë botë. E yahsabu al-insanu an yutraka suda. A menduan njerëz të jetojnë, të argëtohen, të jetojnë këtë botë pa ndonjë kuptim, të mos urdhrohen të mirën, të mos ndalohen nga e keqja? A menduan këta që nuk do të zbresim në shpallje, që do të ngrisim argument? A menduan këta që nuk do të ringjallen në ditën e gjykimit? Kjo është feja që neve nuk na jep vështirësinë e ibadete. Ma ja'ala aleikum fi dini min haraj. Kjo është feja që nuk na vështirëson jetën tonë, madje na lehtëson. Agjërimi është pjesë e lehtësimit të jetës sonë. Haxhi është pjesë e lehtësimit të jetës sonë. Namazi është lidhjen mes robërve dhe krijuesit. Andaj, robët e Allahut, lavdi qoftë Allahut i cili na udhëzon këtë fe. Ky Islam është fe që na udhëzon rrugët më të drejta të moralit, na udhëzon që të mos shajmë, të mos thymë, të mos bëjmë padrejti, të mos prejmë besë, të mos tradhtojmë, të mos lojmë balë vllajën ton, vëllezërit ton. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, min al-ma'rufi, pjesë e mirësisë, e veprës së mirë është an talqa akhaka bi wajhi talq, që me taku vllajën tënd me një buzëqeshje. Të dashur besimtar, Allahu e bëri haram alkoolin sepse ai dëmton mendjen tonë. Allahu bëri haram kamatën sepse ai vjedh pasurinë tonë. Allahu bëri haram zinan sepse ai shkatron moralin tonë. Allahu bëri haram bigjozin sepse shkatron familjet tona. Çdo gjë që është ndaluar në Islam, vetëm se ka një urtësi shumë të madhe. Çdo gjë që është urdhëruar dhe është e lehtëshme në Islam, sigurisht, pavarësisht kuptimit ton, ka një urtësi shumë të madhe. Përballë nesh janë dy rrugë të shëmtuara që mund të na devijojnë. Ato janë dyshimet dhe pasimi i ëndjeve. Dyshimet janë dhe ka paralajmëruar pejgamberi alayhi salatu wassalam se do të shfaqen 30 dejjalun al-kadhabun, pretendues pejgamberve, profecisë, por si ishin shfaqur Musailemetul Kadhab, al-Anasi dhe shumë të tjerë, apo në shekujt e fundit Ahmed al-Qadiani, por dietarët me diturinë e tyre, me armën e tyre të fuqishme, me argumentin e fuqishëm, shpalosin, shkatrojnë dhe shpartallojnë çdo dyshim që hedhin pabesimtarët. Po ashtu pasimi i ëndjeve, muzika e shumë harame tjera e shpin njeriu në devijim. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë taraktukum ala mahajjatil bayda,
ju kam lënë në një rrugë të qartë, e pastër, sikur dita me diell apo nata me hënë të ndryshme që s'ka re. Alal bejda lejluha ka nuhariha. Pra dita është e kthjellë, nata është e kthjellë, la yazigu anha illa halik. Nuk ndahet nga kjo rrugë e qartë dhe e drejtë përveç ai i cili është i shkatruar. Të dashur besimtar, porosia dhe përgjegjësia më e madhe që duhet kem është për brezat tonë të ardhshëm, për fëmijët tanë, për gjeneratat e ardhshme, janë përballë fortunave të ndryshme të pabesimtarve, të armiqve, iblisi dhe çka shpërndar ushtrinë e tij që të na shkatroj familjet. Por Allahu subhanahu wa taala na ka treguar se profetët, siç ishin Ibrahimi apo siç ishte Jakubi alayhi salam, Allahu e përshkruan në Kur'an ku thot: "Am kuntum shuhada?" A ishi ju prezent idh hadara Jakub al-maut, kur erdhi vdekja e Jakubit. Jakubi alayhi salam, i cili kishte 12 djem, që në fundin e jetës së tyre udhëzuan rrugën e drejtë, ju bashkangjiten Jusufit alayhi salam, dhe ata ishin përkushtuar në ibadet, në adhurim të drejtë, në besim të pastër, por shihni çfarë ndjenje ka prindi i përgjegjshëm për fëmijët e tij. Ai ishte interesi i tij, interesimi i tij, që pas arsit e tij të përkushtohen dunja, në pallate, në pasuri apo ndiç tjetër. Idh hadara Jakub al-maut, Jakubi i thiri djemtë e vet dhe ju tha, bitë e vet: "Ya bunay, o bitë mi, ma ta'buduna min ba'di?" Çka do të adhuroni pas meje? Ata ju përgjigjen me një fjalë të vetme të qartë: "Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq." Ne adhurojmë Zotin tënd, Allahun dhe Zotin ton, Allahun të vetëm, Allahu që është krijuesi, Zoti i gjithësisë, ai, pra Allahu, Zoti i Ibrahimit, Zoti i Ibrahimit, Ishaqit, Jakubit, ilahen wahida. Pra të vetmin Allahun subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu lahu muslimun. Dhe ne jemi nga muslimanët. Dhe kjo që të soj zemrën e Jakubit alayhi salam. Dietarët e përmendin se interesimi i Jakubit ishte që mia e tij pas arsit e tij të vdesin besim të drejtë. Andaj, robët e Allahut, në këtë ditë feste, ju përkujtojmë që t'i keni frikën Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar na mundsoft që të jemi ata besimtarë të denjë, të përkushtuar në rrugën e tij dhe të mos devijojmë. Së fundi, lutem Allahut subhanahu wa ta'ala që të na përmirësoj gjendjen tonë, na përmirësoj të shëroj të smuarit tanë, të mëshiroj të vdekurit tanë, të lehtësoj brengat e muslimanëve, në veçanti në lindjen e mesme, që përballen me dy ujq të egër. Ata janë jehudët të cilët Allahu i ka mallkuar, dhe ata janë ata mexhusit e këtij ummeti, rafidhat, ata të cilët fyën shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu i ruaj nga kurthat e pabesimtarve, nga demi i tyre gjakun dhe nderin e muslimanëve anë kënd botës. Dhe lutja jonë e fundit është falënderimi takon Allahut. Së fundmi u drejtohem të gjithëve, urime festa e Fitr Bajramit. Barakallahu fikum, wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wa su'in fastaghfiruhu al-ghafurur rahim.